Zotëria me shajt me dhe i ke nejt aty si pyt. Jo, Ka jo, thënë ke jo, dash mos me më nda ka nga sha. gruaja dhe i ke ndejt aty Kërkush si nuk më pyt. ka sha, Ky kërkush është më sha morali dhe nderi ti jote, dhe s'të bën kunata përshtypje. jote. Unë nuk Dhe më këtu ka të sha shoni të njeri. dyja, more vesh. Nuk jam ti, Pusho una. tani sepse Nuk je jam 10 ti, ditë unë të pushime o ofendoj të bardha. mënyrën që ti ke Nuk e kam ofenduar me luftën me kunatën ty. tënde I'm këtu. sorry, Që se kam keni luftën me lanë ty. nam. Keni As nuk lanë konsideroj nam, moj. fare. O, keni Se lanë nam konsideroj me fare, ofendimet që se ju i ke keni bërë bërë deal femrave. me fytyrën Këtu tënde brenda. për me Në ecë rregull, 10 jo, ditë jo, më shumë. fytyrën tënde. Kjo je ti. Fytyrën Edhe kjo tënde. na bën edhe ndryshe nga njëra tjetra. More Që unë kam vesh, bërë çfarë jam kam shumë dashur ndryshe dhe nga mendja ti. ime, Jam ti ke shumë bërë ndryshe deal me nga ti. karakterin dhe Nuk jam fytyrën marrë tënde me për me ecë. konotacione seksuale, Pa, sigur je marrë ti. pa, pa. Sigur je marrë ti. Pa, pa. E ke përdorur tatën Pa, pa. femër të Rogertit Jo, vetëm ke me thënë çdo që ti lloj je në- konteksti seksual. Ti je mësuar ti sepse kjo është nënshtrohesh mendja jote e burrave. pisët. Asnjë Kjo është mendja konotacion jote, seksual kë ke nuk thua sjellë ti ti. këtë Big Ti Brother? thua mua je mësuar të Kë kapim ke sjellë burra me këtë Big litar. Brother? Je nënshtruar Në rregull, burrave, kjo ke je ti. dashur. Jo, jo, Ti s'po, do po, një faktor jo, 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 rezulti të dhoma lojë. gjumit. Është Kemi gjykimi, qenë gjithë prezent. gjykimi, Ne jem mësuar të të çmimi, tërheqim burra me çmimi litar, je famshëm. nënshtruar. Ti ke thënë Çmimi surrat joti famshëm qelbur. Është gjykimi. Unë aty tani se s'ke jo pikën e nënshtrimi dhe karakterit. poshtrimi, more vesh. Unë nuk ndihem as e poshtrume, as e nënshtrume, por nga ti dhe kunata jote Atëherë, inshallah, ndihesh një herë sepse si ju e unë. keni tregu Atëherë, se inshallah, ju ndihesh jeni një herë si unë. ofendueset më të Atëherë, mëdha të uroj të kësaj ndihesh një herë edicioni. si unë, Në okay? rregull, Pavarësisht se ti s'ke dhe respekt ti- për veten tënde, dhe ti ndoshta e nuk do marr- ndihesh kurrë dhe si ti e unë. marr me të Bye. gjitha gjërat Shko që tani. njerëzit Shko të janë marrë me ty dhe ty të kanë Shko, pëlqyer. bëj fresh, Në shko. rregull, ti je Ja kush ka fjetë ajo, antiveriore ja. dhe ti Ajo e s'ka marr. fjetë ty. Ti e marr Ja. duke përsëritur.